Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Kura që po habit të gjithë, merë pak vaju liri dhe gjithë dafine dhe kuroni këto së Dhimbje njësh, migren apo dhimbje veshi, me siguri që andër gjërat më të bezdishme, të cilat bëhen penges për shumë procese jetësore, Sigurisht i lachet farmaceutike mbeten alternativa e parë që ju vjen në mundje, shpeshe dhe pa vizit mjekësore. Duhet të dini që jo gjithmon mund të merë një medikamente pa rekomandimin e mjekut, sepse mund të përkejstojnë gjëndjen tuaj. Por nëse dëshironi të qëndroni largë mjeku dhe spitalit, përdoni këto metodë naturale që mund të përgatis një vetë në shtëpi, në një mënyrë shumë të thjeshtë. Kjo do t'ju ndihmojë të shpëtoni dhimbjes së veshit, nyjeve migrenës, dhimbjeve të stomakut. Gjithashtu përmirëson oreksin, funksionimin e veshkave dhe rrit rezistencën ndaj infeksioneve të shumta. Përgatitja e këtij vaj mjekësor është shumë e lehtë. Përbërësit janë 30 g gjethe dafin, 250 ml vaj u liri, Përgatitja, Coptoni gjethet e dafinës dhe hidhni mbito vaj në ullirit, transferojni përstiri në një shishe qelqi, mbyllë një forë dhe lërinit të qëndroj në një vënd të erët për 14 dit, shkonde një shishen me vaj her pasere gjatë kësaj kohë, më pas kulojni dhe hidheni atë në një shishe të pasër, mbaj një vaj në dafinës në një vënd të fëtot, fërkoni me të njët, në rast e ndjeni dhimbje. Nëse vuani nga migrena, aplikoni pak vaj në bal dhe masajojni lehtësisht për disa minuta, përsa dhimbja të marë fund. Në rrasë të keni akne apo pika të zesa, aplikoni pak vaj në fityr dhe mbajni për disa minuta. Më pas të lani fityrën të pasër. Dafina është një erës, lavdia e së cilës nuk shuhet kur. Me plotë të drejt gjethet e saj, kanë simbolin e lavdis dhe vlerësohen anëmban botës. Gjethet e dafinës kanë përdërim kryesor në guzhin, por ato kanë fuqi jashtë akon njështë të më dha shëruese. E kur këto fuqi bashkohen me vlerat e vaj të ullirit, ajo që përftohet është një kur fantastike, shëndetsore. Për para se të flasim për këtë kur, le t'i hedhim një së vlerave kryesore të gjetës të dafinës. Gjetja e dafinës është efikase kondër dhimbjeve. Dafina që të sonë sistemi nërvor, gjetet e dafinës stimulon djersitjen. Kjo bim forcon sistemi një monitar, gjetet e dafinës për mjërëson mendore, si të përgatis një vaju me gjetet e dafinës këtë kur më të apërdoni për të trajtuar varice dhe dhimbje të kyqeve. Për bërstit janë 60 gram gjete dafine të njoma ose të thata, 500 ml vaju liri, mund të shtoni dhe rozmarin për arom, udhëzimet, dhe zimet. së pari, coptojini dhe shtypin një gjethet të dafinës, hidheni në kavanosë qelqi dhe mbulojni me vaju liri, Byllën i ka pakun fort dhe lëreni në një vënd të herë dhe të freskët për 14 ditë, her pas herë shkunde një kavanoz dhe qelqit që të lejohet për zirja një traqme. Pas 2 javësh, kulor një lëngën me një nap të pastër, vajnë shërues, futën i në një shishe qelqi dhe mbanjë në një vënd tëftot dhe të herët. Si përdoret vajnë shërues, Vajnë me dafin mund të angrohni në avu dhe më pas të apërdoni, të fërkoni kyqe dhe gjëmtyre që ju dhëmbin. Përveç kësaj, vajnë shërues mund të apërdoni për të trajtuar ulqërën limfatike, migrenën dhe infekcionet e veshit. Nëse keni dhimbje të forta koke, aplikoni në dy anët e kokës. Dhimbja do të ikë brënda pak kohë. Si mund të pihet? Këtë vaj mund të apërdoni për problemet e stomakut, mëlqis dhe oreksin. Mund të konsumoni një luk gjellën në mëngjes esëll për 30 dit, kurën e përsërisni nëse ndjeni të nevojshme. Vlerat fantastike të vajt me dafin. Shumë ekspert janë të mendimi se vaj ullirit me dafin mund të zëvëndësoj aspirinën sepsarin të ull temperaturën e trupit. Ky vaj është shumë efikas kundër dhimbeve të stomakut, zorëve, problemeve me mëlqin dhe veshkat, apo për të përmjërsuar oreksin. reksin. A i rritë rezistencën e trupin dhe infekcioneve dhe forcon imunitetin. Këtë vaj mund të apërdoni dhe si një locion natural për problemet me lukurën, akne dhe pikat e zeza. Dafina është një ndër ato bimë, historia e së cilës është e lidër në gusht me historinë e zhvillimit të qytetërimit grek dhe romak, duke u ndëruar kështu në simbolin e lavdis, paches dhe siguris dhe jo vetëm. Mirë po përveqë roli që luan në përmirësimin e shiesë të gatimeve të ndryshme, Dafina dhe vaj esenciali saj përmbajnë shumë vlerat të dobishme për shëndetin, si për shëmbu veti antiseptike, antikancerogene dhe antioksidant. Gjetet e dafinës janë po ashtu burimi rëndësishëm i vitaminës A, B, C dhe acidit folik. Nuk është për të nëndlërsuar edhe përmbajtja e mineraleve që ajo përmbanë si kaliumi, bakri, kalciumi, mangani, hekuri, seleni, zinku dhe magnezi por përveç konsumit të zakonshëm në formën e gjetëve, zbuloni si të bëni vaj da në kushtë shtëpije. Ju duhen 250 gram gjetët da një një gotuj me vaj baja të ëmbla dhe një në qelqi. Lani fillim njërë gjetët e dafinës dhe thajni me kujdes, shtroni një mbi një në enën e qelqi që do të përdorni. Më pas, shtoni vaj në bajameve të ëmbla, Bëllën i kaba dhe lërni në një vënd të erët për 20 dit. Filtroni vajnë e përftuar dhe përdore një përgjëndje të tila. Ndimon në rritin e flokove, hidratimin e skalpit të kokës dhe pengon veprimin e radikaleve të lira. Ushqen lukurën e tha dhe ndimon në tretimin e plagëve të kryuar gjatë depilimit. pilimit. Ullëndjeshëm temperaturën e lartë në rast viroz dhe arstinore dhe gripi. Një lukë gjele me vaj dafina rinë të që të soj, dhimbet pre menstruale. Mund të apërdoni si vaj masajues në rast të keni dhimbje muskulare. Kura me dafin për shëndetin e pankreasit Për përgatitin e kësaj kure ju duhen 3 dhe në 4 lukë gjele gjethe dafinët të grimcuara. Dhe 3 lukë gjele me lukura portokallit të grimcuara. Gjethe dhe lëkurat mund t'i përdorni të thata, por edhe të freskëta. Zjeni më parë në një enë tre filgjan qaj me uj, sa po të vloj hiqeni nga zjarri. Më pas shtoni gjethe të grimcuarat të dafinës dhe lëkurave të portokaleve në ujnë e valuar, vendosin një kapak apo pjatë sipër dhe lërën të pushoj për 15 minuta, dhe i sa gjethe të dafinës dhe lëkurat të portokalit, Të lëshojnë për bërstit e tyre, më pasë lëngu që përftohet kullohet, si pasë dëshirës të mbërsojt me pak mjallët ose jo. Kjo përzirje konsumohet dyher në dit, në mëngjes dhe në mbrëmje dhe përmjerson procesin e tretjes së ushqimit në pankreas. Dafina dhe sistemi tretës Gjetet e dafinës kanë një impakt të fort në sistemin tretës. Si duretik, ull nivelin e toksinave në trup dhe reagon dhe ahelmimeve ushimore. Përmbajtet organike të gjetheve gjithashtu, dimon me tretjen dhe që të sor një stomak të trazduar dhe zorët. Vaj i dafinës mund të përdoret për të lyre krearorin dhe për të ndimuar me problemet me frimarjen. Nëse nuk e një mundësi të përdoni vaj, mjafton të zdi një uj me dafinë dhe të shfrytëzoni avullin që do t'ju lehtësoj dhe do të eliminoj bakteret. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to, falemin diri që e pat video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!